Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë të fundit për BBC-n ka akuzuar Serbinë për financimin e grupeve ekstremiste dhe orkestrimin e sulmeve në Veri. Ai i veçoi organizatat Mbrojtje Civile dhe Brigadën e Veriut duke pretenduar se kanë frikësuar kandidatët dhe votuesit potencial serbë gjatë zgjedhjeve. Sa i përket gatishmërisë rreth hapave për deeskalim, Kurti përmendi zgjedhjet e parakoshme si ofertën e tij për të ulur tensionet. I pyetur se përse po injoron thirrjet e aleatëve, Kurti i qeverisë së Kosovës mbrojti veprimet e tij duke thënë se nuk ka pajtim për të gjitha çështjet. Kurti po ashtu tha se Perëndimi po e trajton butësisht Serbinë me synim distancimin e Kremlinit nga Beogradi. Duke sqaruar qëndrimin e tij, Kryeministri Kurti theksoi se kritikat e tij do i drejtohen popullatës minoritare serbe në Kosovë. Në vend të kësaj, veçoi dy organizata specifike dhe akuzoi Beogradin për kontrollin e tyre.